Qyre se edhe populli është pak i lujtë se ka përvi me janë zonë birën e parlamentit, e din, e do stupca me i majtë, stupca, mos me i lo me dalë deri te, deri te kryse. Një vjet e hupën, një vjet. Qysh po e sheh punën e zgjedhjes së presidentes? Qa po pritet me bo? Qa po mendoni çka me bo? Po edhe unë jam sikur shumica e popullatës e interesuar, domethënë, vërtet me me ditë çka po ndodh, sepse është veç nëse s'gaboj dita e fundit. Po. Lloj-lloj emrash po qarkullojnë, domethënë, që edhe unë po habitna. Ose është kjo, domethënë, vetëm ta qesim na një aty, të jetë vetëm Cilin emër jeni habit më Po mos mos përmeni, s'ka lidhje, mos se atë do do të jem jo korrekt ose diçka. Domethënë, unë mendoj që pozicioni i presidentit është shumë i rëndësishëm. Tash nuk e di, a janë ndoshta këto manipulime të partive apo jo, po mbesin edhe të shohim çka ndodh. Nëse veç vendi shkon zgjedhje, a keni me votu? E jo, kom thonë edhe shumë tjerëve, unë nuk e besoj se do dal me votu, sepse jemi lodhë, sepse nuk po shohim seriozitet. Në qoftë se shkohet në zgjedhje, sigurisht qyse s'kanë për me dalë. Mendimi jem, sepse plot njerëz edhe ne po e diskutojmë, nuk dal, nuk dal, nuk dal. Mos do të shkojnë, domethënë, sepse është lodhë populli, a në anën tjetër edhe shpenzime të mëdha. A që u bën, domethënë, ë shtetit tonë pse shkojnë milionat? Nëse mbrenda një viti me, me pas 4-5 zgjedhje, tu i llogarit edhe ato lokale, uroj që mos të ketë. Tu e pa që Vjollca veç ka qenë presidente, a sa mendon që e meriton me qenë prapë? Unë po, po flas, domethënë, si individ, po edhe të tjerët, ne nuk kemi njeri ma adekuat për momentin për atë vend. Nuk ka. Ne thonë edhe partitë, nuk po habitem kur thonë, edhe tu na ka shumë emna, emna keni sa të doni, po Vjosë nuk ka. Faleminderit shumë. Faleminderit qofshi. Që ata dhe s'po di se pro me ngova që kesh nuk ka dur lajme kesh Albini foli, Albini, tha e kom shkue te ai PDK-s, dy dhe tha jasishi, emna si kallxeke te ky i LDK-s edhe ky dy, tha edhe unë e kom i qitë, tha dy, edhe dy i qet, tash s'po di, bak je qet Konjufcën edhe Vjollcën, cilit e qet, është ma i mirë se shoqi. Po edhe Vjollca s'ka behone fort e mirë ko vëllai, krejt bota e njofin, s'ka pas vend ku pa shkue, edhe e ka qu mirë dhe që tash çka po thonë këta s'di unë, se këta s'e do njoni shoqi, këta katila e ndërmjet veti, këta, këta të partive, din? Po. E, që e puna, e s'po di çka me thonë. E, po thu që ma mirë është me mu zgjedh dikush se me shku në zgjedhje. Po që së ma mirë një qitë mirë se hupët një vjet, një vjet e hupët të morë po nga rroga të mira e kanë marrë ka 200 250 euro të shkue, të kthye. jo ky s'bon, jo ky s'bon. Apet e qitën ato shukaj emnin mas mami. Pe emnin kësaj ne. Albini. Jo mëre. Albulena. Albulena e qitën. Me mirë se Albulena s'u konë asnjë. Po. Edhe së duke këta tri herë që që të vet, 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 mule ato, mule ato, që së ke more, o pasha Allahin, more, po këta, qyre se edhe populli është pak i lujtë, se ka përvi me janë zonë birën e parlamentit, e din, e do stupca me i majtë, stupca, mos me i lo me dalë deri te, deri te kryse, një vjet e hupën, një vjet, tash apet po këqyrin, me hupë edhe një vjet, se kanë nge këta, rrogat e mira, i kanë pes pare si do për popull, as për shtet vetin qysh me bo, s'ka, se kanë gale këta. Që e puna, s'po di që me A thonë. mundet mu zgjatë qështu? Po i tash ku dit, Mos me votu? po i tash ku me dit, aty janë numrat jetë 30, jetë 80, jetë 84, jetë katastrofë këtu, katastrofë. E mas mirë të ko mos me vetë që kërkon, nëse populli me dalë me votue. Që t'ja voten, që të qëto dhe u krye puna, se këta s'vjen një gojë, se këta janë, ja, di, bu ko vënë këtyne. E punën e Vjollcës si presidente, qysh e ke pa? Fort mirë vëllai, ma mirë s'bohet. Fort mirë vëllai, edhe kanë qenë me Kurtin ma mirë ty bën bohet. E kanë ngua njoni shoqin që thua këta unë e s'di veç ma mirë nuk bohet. Edhe s'ki e kone qet ma të mirë. Po. S'ki e kone qet. Faleminderit shumë. Hajde kaloshi mirë.